shkruan Sokol Pepushaj. Ilir Beqa nga i dut zyre që Babloku ende betohet se shqiptarët i shpifin, tashmë është në një në rënd të akuzës, zyrtarisht hajdut. Si gjithë ministrat e tjerë që Spaku azmirilon sa mundet krimet me tokfjalshin shpërdorim detyre, vërtetohet se kanë përfituar ca pasuri personale me tender, kontrata dhe shfrytëzim të burimeve publike në përputhje me obligimet e qeverisë dhe çuditërisht pa dieni të qeverisë. Ky gjeniu model rilindje që vjen nga Hiçi, magjistari i pasurive përrallore pa punuar kurr, çdo herë ka kaluar lumin e thellë të akuzave publike pa u lagur fare. Miku më i afërt i Edi Ramës, pasi i kërceu varkës së tre prokurorëve, Elida Kaçkini, Edvin Kondili e Ned Nakuçi, u hodh në breg me kostume kollare i pa lagur fare. Askush nuk ka saktësi të thotë sa kushtoi, $1 milion, më shumë, apo ishte falas mbyllja me shiri të kuq i jetimit të tre dosjeve, check-upit, laboratorëve të sterilizimit dhe pajisjeve kirurgjikale, që pas presionit amerikanëve dhe publikut, u pranua se ka vjedhur duke shpërdoruar detyrën. Varka e Spakut nuk ka çmim, sa ko shkruhet se asnjë nuk është mbi ligjin, dhe vilave milionshe të prokurorëve nuk u hapen letrat e transparencës se do duhet të dononin edhe vetveten. Para se akuzat të mbyllen në letra loje, le ta themi, pasi shumica dyshojnë se zaret hidhen me hile, se Spak përdor dy standarde, para se të numëroj milionat e dollarve, le të merremi pak me varkën që nga goditjet e medias së pavarur, ka të çara dhe rrjet brenda jo pak ujë. Ujë mbi varkat e Spakut dhe Bablokut doli me shumicë, sapo Ilir Beqa kërceu në postin e shefit të agjencisë shtetërore të programimit strategjik dhe koordinimit të ndihmës, e njohur edhe si State Agency for Strategic Programming and Aid Coordination, SASPAC, normalisht për t'u shmangur akuzës dhe sekuestrimit të pasurive përallore. Nga atje, Beqa u mati bryllin amerikanëve që kishin dëmuar të kalonte nga stacioni në stacion, nga mëkati në mëkat, kalova lumin, u dhjef shakalin, lëshoj një zë të lehtë. Edhe atyre poshtë vetes u kishte uruar me zotofort, suksese në jetë. Pasi ai kishte në xhep Bablokun dhe mund të udhtonte pas një pasoj, rrugëve të korrupsionit, me shkopin magjik që mat thellësinë e ujërave, në shtëllungat e dollarëve që krijon hije kudo ka nxehtësi, arriti të menaxhojë çmimin e tregut të korrave të pasigurta, investimi i pasigur dhe investimi i ngurt, janë sot në dy anët e peshores. Pra, jo se Beqa peshon më shumë se Edi Rama, edhe pse është më i gjatë e më finok, a se ka mbrojtje më të dobët se Olta Gjashka e Frida Krifca, por se hetimi është bërë atje në thellësi, tek Titaniku i mafjes, që nuk e prekon kur kureshtarët, u bë viktima e komploteve të erta të pasaktësive të horoskopit të Bablokut. Lumenjve të fshatit ton ka edhe Akullnaja, tabloidi tropikali të rrullakëve tan që ende paguhen nga inxeneratorët që nuk punojnë, po shpërndan lajme vulkan se Edi Rama dhe Ilir Beqa e kanë kaluar lumin e akuzave pa u lagur, përja që horoskopi i Spakut fshe edhe mistere artistike, sa shumë kush po fërkon sytë. Si ndodhi që Ilir Beqa u mbyt pasi kaloi lumin, pasi dikush i vari në gjoks akuzën hajdut? Nga çdo kënd i ëndrave të pikëllimit publik, deli njëjti perceptim. Ilir Beqa zyrtarisht hajdut, detyrimisht sekuestro dhe burg. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.